Father, Lord, Po fora, po qka pëndushu.
Und dann soll ich mehr mit Kirchen. Ach, und nicht mehr, wo soll ich mehr mit dir, wer muss mich hin? Wer wird heuer? Ich sag nur, Hujo, Gott, ich habe noch einen Gott, was Gott, Koran, vorne, es kommt nur schon durch. Ich sag nur, aber ich denke, ich bin selber, wo ich weiß, ich bin fast so. Wer kann mich erjaschen? Ich muss eigentlich zusammen verstehen. Ele preșea, cazând și zeamă, să știu, noi vă cu reșea, partea nu mă lua de stăpun. Cu reșea, partea în zulumi, nu mă lua de nou. Deci atunci a comunțit. Pentru că ideea ca ati și corpul și care voi în zulumi. Ca bine, e tot. Ahora, ve a hacer algún metal, zona de metal, y mueve tres años. Cuando un poco, va a hacer tres. Y después, vamos a hacer de los otros, y cabe un musulmán. Porque hay los otros chichiros, y cabe un musulmán. Y es un día más mal. Vrota más nueva, para que ellos recorran los otros. E di questo che adesso ci sono. E tu da la fuori. Non frigore c'è un mondo che dovrò zoni. E poi non fare andare. E tu da, non frigore c'è un mondo. E non tu devi dire che è poco. Cascia più allora, la roba. Da via, questa via, tu da via, cascia più se oggi. Tascia un po', a testa. E la lufta proprio nel zoni. E un corpo oggi deve un che vento con la cultura di ciò, ti passa a testa con tu. Con la cultura e la tua perfidenza. Il profeta Mosè lasciò il suo renato, fettese un corpo non pare dentro il bambinato. Ma si coma, ma si c'è tosse per c'è lume coma, pure che spremi un coma mio. E se voi ci scrivi il coma, c'è carga tosse. Ci sto di dire che i muori, insomma. Che dietro, c'è un zero, un zero, tutto una lui, dei moni per esame. Fatto un signor donno, un dio, a tu riesci un po' di patrezza. Ma è pronta, ma è vinsana. Ma è forte reazione. C'è chi si è conosce, non so dove c'è un po'. Che non c'è, c'è, siamo io, con voi. Dopo morto, dopo trai tu. E i logici sono un musmenar, un gurtsu zama, un musmenar dek zama, un musmenar usku, është përmendja e Zotit sa më shpejt. Thëtë i bënë kërë me gjëzi, Allah më shiro, un gurtsimin e zama, nuk e shërën, ose nuk i zbut zama, por e se përmendja e Zotit. Hasan al-Basri, një orë për jazëtët, më kam vëcu përni që më kam vëzë zama vëndja, gjysi pandinë. Për Hasan al-Basri, e të spër për zama më dhe përmendje në zëmëtit. Këtët Allah dhe Shonu, në surën Zoma, e jetë njësë të dhe. Fëvajnë në vëllë qasje të kulluhu min dhikri Allah, mjerë për ata. Mjerë për ata që nuk kanë një djeshmeri dhe i përmenë dhe Zotit. Pse? Se ato zemë që se përmenë dhe Zotit. Ato janë zemë të vërë. Ato janë zemë të cilat përjetojnë depresion. Ato janë zemë që vërë. Dhe ka bohë mjerë për ata që nuk kanë një djeshmeri dhe i përmenë dhe Zotit. Kush përfitën të, Zotë i s'kone në. Pa Allah vë dhe pa e tjerë, e në bëhikri, dhe në të majhë në rëkullim. Në përmendin e Zotë, zemë në qëtësurë, zemë në këmë të rohë, zemë në të knashmë, zemë në të ratorë. Ti përfitën e dhoni, nëse e përmendë Zotë. E dy të është, marë e soma shumë, me libri në Allah që shumë, me lezu Koranë,
i kufanë më harë për përcëllesa për vetër. Kur që më së mëshin vazhdi, para se më ra me flekë, këti në anëzorë, më ngazhu, më ngazhu, kur dush më ra me flekë, më ra pëtesë. Bërë më së nash abdes, bërë dhe për abdes të rezuguron, po mirë është me mojë, më ra me abdes, e kom mbrojtjet me loqë. Mere Kurani, mirë rrash në zetë në qenë. Për dhe zorë, nuk jelë për të atëci. Bimë me flekë dhe në zemë gjumë, në kërjetë sociale, në zonë, për në vëshme, s'po ku bilim përfundaj në një ose gjumë, se s'dje ku atë dhe jetë nuk shumë, përfundaj me libri në Allah zë shumë. I do është tjetër për me shëru zemën për këti ngurëtësimit. Ose me ka më peksoj të vetër, po është kënë në gjimë njëzve cëtë ka nevoj për të kravje. Në qëfar për furme që mund është të kontinu? Shka njënë të pegambeja, shka në trajë në sërë Allah, a më ka ngurëtësu zemën. Më ka ngurëtësu, më ka bu zemën në gurë. Këtë pegambeja së rapë, shko, ledha të jakurken jetimit. Pse jetimit? Pse është kategorijë cilë e di vete që s'ka për krave? Di e kërash, komplet jetimat që të kërbila materiali shëndër i shëndir. Po e mund dhe respekti i tjetë, i përgdejës, i afrimit, i krave. Kategorijë cilë ka nevoj për një përgdejë, për një qëndru ofër, që atë të zbutë të zemë. Se të fortin, të pasnin, në ato që është përzinë, po ati këtë në rrasë. Këtë jakurat, këtë bëndë sërbina. Ama ta që s'kanë ka, që atë e gjonë prejnë. Edhe fundit të është... Kënë ngurëtësim i zemë, dhe përna friksu që mos përna në zemë, fundit i kësoj jetë në qëtë. Me këtu që, vdekja, mund në ato është në mundë. E thëtë se i të një gjubej, dhe gjënë që ma fjallë subhanë, thëtë nëse, vetëm një moment e harojnë që i kena me vdekë, që ishtë të që të në nëmë, që atë më ishtë më tupë e dhe kësë, dhe ka është të është knatësi, dhe ka është të uturi, dhe ka është rahati, me shku të e kriju se ato më mi, pështë të pihanë zonë dhe vëmë të zëti, apo dhe me e tupë. Dere i fërë dynjes, ka me vdek, të jam dhe e nësot, apo du të nga është një mëshë. Sko ka misë ati mëshë. Ama të thëtë se i një gjubej, nëse vesh një moment, e harojnë që këna me vdek, të të kanë një, kanë me në prishë zërë. Vesh një moment. Po që me poqë i shumë për i djeve në shtetë. Ka dhe për vorë, për shumë në vatur, së në bjëndë në që i tira me vdek. Allah në rrëtë iksa së mundë, Allah në mundësof që zemë të tonë në këmë gjava, jo vetëm trupë jojë. Allah në rrëtë me këmë dhemëshëm, ndishëm, me ju gjina të cilë kam nevojë, në basë posibë edhe të fatë që e kemi, e këllu këmë i herë.